Rreth 1500 rënë lulesh po mbilen nga ndërmarrja e shërbimeve publike pranë Bashkisë Korçë tek rreth rrotullimi përballë me hipotekën e qytetit. Këto ndërhyrje do të shtrihen më tej në çdo rreth rrotullim në qytet, me qëllim ofrimin e një ambienti më të këndshëm për qytetarët, si dhe përhyrjen e qytetit të Korçës për të gjithë vizitorët e saj. Pas vendosjes së ujit për vaditje në këto rreth rrotullime, tashmë është e mundur që të mbilen edhe lulet, pasi kështu ato s'do të kenë mundësi që të thahen. Sipas përgjegjësisë së sektorit të gjelbërimit, Senja Bica, këto punime parashikohet që të përfundojnë brenda 2 javësh. Sot jemi përqendruar për mbjelljen e luleve në rreth rrotullimin afër hipotekës. Piksynimi i ndërmarrjes tonë është që të sistemojmë të gjitha lulishet që janë të pasistemuara në qytet. Dhe për momentin neve kemi në plan që të rregullojmë të gjithë rreth rrotullimet e qytetit. Fillimisht to kanë qenë vetëm e barë për faktin se mungonte uji i vaditjes, por me investimet që janë bërë në të gjitha lulishet e qytetit për krijimin e puseve dhe për vendosjen e ujit në lulishte, është bërë mundur që edhe këtu të krijohet ujitja e përditshme, që nuk pengohet as nga kalimi i makinave siç ishte në kohët më përpara, dhe tash kemi vendosur që krahas drurëve dhe shkurëve të shkurtra që mbodhin neva, të plotësojmë edhe me bimësinë e luleve. Me planifikimin që kemi bërë, neve kemi piketuar dhe pjesë të tjera që në fokusin tonë duhet të përmirësohen. Rehabilitimi këtyre sipërfaqeve do të ofrojë një pamje çlose për qytetarët, të cilët e vlerësojnë këtë punë të kryer për shtimin e gjelbërimit në qytet.